ndalu me bloshmit e Agrondine, Fatlum Doçi, Remiron Pronja, Bishehu, 6 artist shqiptare ekspozojnë për krah 5 artistve austriak në ekspozitën Petalet e panumrueshme çelur në Galerinë Zeta. Kuratorët Markus Weitschacher dhe Endri Dani kanë ndërtuar një narrativë artistike përmes konceptit të luleve si gjenezë e natyrës, duke sjell edhe vepra të panjohura të lume bloshmit. Kjo ekspozitë i kushtohet luleve. Fatmirësisht jemi ende të rrethuar prej tyre, edhe pse ndonjëherë lulet duhet të udhëtojnë gjysmën e planetit ton për të qenë me ne, duke u pjalmuar nga pajisjet elektronike dhe duke vuajtur shumë nga sjellja jonë. Një prej veprave tregon anë të ndryshme të luleve dhe parave. Kartmonedhat janë të fshehura, sa duket vetëm dekorimi me lule, të përdorura dhe të keq përdorura nga pushtetet politike. Në anën e pasme të tyre shohim ndër të tjera president, ministra, por edhe diktator, kolonizator dhe simbole politike të ndërthurura. Ekspozita bashkon breza qasje me djume artistike që përmes imazheve dhe koncepteve kërkojnë të rrisin ndërgjegjësimin për natyrën, duke e përjetësuar në vepra. Të pranishëm në çelin e ekspozitës ishin edhe ministri austriak i ekonomisë Martin Kohler dhe ministria austriake e integrimit Caroline Edstadler, që vunë në dukje rëndësinë e artit dhe vendin e Ballkanit në Bashkimin Evropian. Është një ekspozit që tregon kontradiktën mes natyrës dhe të artmes, tregon se ne duhet të krijojmë mura mes Austrisë dhe Shqipërisë, mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Detyra jon këtë herë është të mbështesim Malinezi dhe Shqipërinë në rrugën e tyre drejt BE-s që të bëhen anëtar të plot. Ne flasim për ekonominë, paqen e sigurinë, por nuk duhet të harrojmë që mënyra e vetme për të krijuar ura është arti dhe kultura. Bashkimi Evropian nuk është plot pa Ballkanin Perëndimor. Ekspozita vjen në kuadër të nismës austriake të imagjinosh dinjitetin, e cila synon për mes arti të ndryshoj perceptimet, qasjet kundrejt natyrës, ambientit dhe ekosistemit.